Mirëmbrëma të dashur miqë, mirë se vini në podcastin e ditës së premte, podcastin Shpreson, këtu në Fax News tashmë. Falenderojmë televizionin Fax News që na ka mësuar këtë transmetim çdo ditë në orën 22. Gjithashtu mund të na gjini dhe në kanalin tonë në YouTube, në kanalin Shpreson. Sot kemi të ftuar avokatin, përshëndetje avokat, do të bëjmë një bashkëbisedim rreth aktualitetit, ngjarjeve më të rëndësishme që kanë shënuar këtë javë. Dhe një herë përshëndetje, mirëmbrëma avokat. Të falenderoj, është mirë që si thua të më ftosh në temën e përmbledhjes javës, sepse ja vlen që të ulemi bashkë dhe diskutojmë mbi një javë, iku, ne deri të premte. Dhe javat Shqipëri, në këto edhe pavarësisht ditë në zedit, ikin shpet. Kjo javë, si që di më shënjuar pikërish me nga dita e djeshme, ku Partia Demokratike, opozita, pati një protest, që u zhvillua në sheshin qëndror para kryeministris dhe pastaj është vendosur dhe në bashki. Si ju duk kjo protest, një pamje të parë, për nga masiviteti dhe për nga mesazhet që përcolli? Është një protest politike që i duhet që opozitës në momentin që mori vullën, mori grupin parlamentar, mori imunitetin e kryetarit vetë në parlament, si që dim, për faktin se vendosi parlamenti që nuk ishit imuniteti kryetarit Partisë Demokratike, për shkak se nuk është se nuk deshit vi, po nuk e landë vi. Kjo ishte e përmune. E një dhe që nuk veti për Belerin, për fatë mirë, në Imar, por ne kuptojmë shumë mirë që kjo protest ishte një loj kurorëzimi, një beteje gjatë, një vjeçare të Partisë Demokratike, apo dy vjeçare, apo tre varëse, se afat do t'jetë një pësaj gjëje, po që ishte një protest fensisht e Partisë Demokratike. Do të thënë, nuk mund të themi që ishte një protest qytetare, etj., siç rregjën e partisë. Një protest që i takonte partisë me e bë. Një protest e përbërë nga militantë, e organizuar nga leadershipi, e organizuar nga organograma e partisë, një protest tipike partijake. Do të thënë, nuk ishte një protest qytetare. Kjo bënte edhe një lloj diferencë. Për nga masiviteti, thoni, nuk i arrit ato përçmëritë të ndoshta. Jo, do të kemi parasysh që vjen nga një histori e për çarjes në PD, nga fraksionet ndryshme, ndosha ky ishte i momenti për edhe për treguar që tashmë jemi gjithë bashkë, domethënë partia është bashkuar në atë pikë sa që mund thrasim edhe ndosha një protest kombëtare, le të themi, ku sheshet arrin të mbushen. Jo aq për shembull sa që ishte protesta, nëse kujtojmë një nga protestat më madhështore, atë të 7 Korrikut të vitit 2022, ku dhe ju keni që një nga... Kjo është diferenca me disë dy protestave. 22 Korrikut, më pali, 7 Korrikut, 2022 ishte një protest me popull dhe opozitar, Partisë Demokratike dhe qytetarve. Protesta e 11 Korrikut, 2024, ishte protest të cishte Partisë Demokratike, e merituar si protest, e organizuar si protest, pritshmëria për pjesëmarrje në një protest Korriku në datën përkatëse, në atë vapë, etj., është në 7 Korrik, ishte vapë gjithashtu. Po, është quhet normale, quhet protest normale e Partisë Demokratike. I takon të bëj dhe e ka bërë një protest. Problemi qëndron që konteksti i protestës ka shuar. Po, mesazhe, po ndalim tek mesazhet. Çfarë mesazhe shpërcolli dhe cilat janë mesazhet që duhet përcjellte kjo protest dhe nuk arriti të bëj? Domethënë, në thelb, për çfarë protestuar? Për rotacion politik? Unë besoj që protesta arriti 100% objektivin e leadershipit të Partisë Demokratike për të konfirmuar veten në kryet partisë. Pra ishte një protestë për të garantuar karriket e leadershipit aktual. Mesazhi publik që dha si protestë ishte që ne jemi Partia Demokratike prapë, por i bashkohemi, prapë jemi ne ata që jemi po ato fytyra që kemi qenë. Domethënë konfirmoi një status quo të asaj Partie Demokratike që nuk ishte asnjë surprizë, edhe të ftuarit që folën etj., ishin pjesë vetëm e një dekori, por nuk ishte kuptim plot, nuk jepte mesazhin e një perceptimi të ri politik, po ishte diçka thjesht konfirmim i një vulje të vjetër që rimerret. Është rikonfirmimi një leadershipi të caktuar me kohë që është aty ku është. Është rikonfirmimi i pozitave të saj përballë qeverisë. Molotovi është një dekor, është sidhush një punë fishek zjarri i shohut për katës, që pazarar, të gjë mirë që është pazarar, po kam përshtypjen se është pak e rrezikshme kjo rutina e Molotovit çdo protest. Kam përshtypjen se çfarë kuptimin?
Unë kam frikë, valla, kam frikë shumë që një ditë bukur, edhe për ndonjë diversion, edhe për ndonjë shkak tjetër caktuar, të mund të shpëtojnë të lënduarit, mund të dalin njërës të lënduarit. E bën një diversant, e bën një njërë që i shkët dora, mund të prodhoj pasojat pa logaritme dhe nuk i shkon për dësë kjo që. E treta, këto loj imajës të programuara me molotovin me orar, ke pra që të ajedhim të derë, dhe të avendosim në minut, kamerat dhe të afirmojnë atë qasë, këptojnë që është e gjithës i skenar, e mund betë kuptimin dhe në vazhdimisht edhe kërkes që të paktën nga i popull opozitar që shikojmë dhe në rjetët sociale që ishim velur deri diku me ato protestat paqësore për shembull të ish kryetari Lulzim Basha që domethënë demonstronte një numër të caktuar në shesh dhe pasaj të rriqi. Pra gjatë asaj velje pati një lloj kërkese që të protestat të ishin le të themi më agresive. Dhe tani që bëhen më agresive themi që nuk shkon. Jo, unë ta them me sinqeritet, vitin e kaluar, para 2 vjetësh kur ishte protesta shtatkorrit, u isha një nga thirrësit bashkë me ose ndoshta dhe agresiviteti duhet të ketë një konkluzion. Nuk do të toleroj kurrë atë Molotovi në 2022-shin në shtatkorrit. Nuk do të toleroj, sepse nuk i shkonte. Nuk i shkonte. Shkon Molotovi. Po e di se kjo puna piktori të njëjtën boj përdor si bojaxhiu. Po tjetër veprë e piktorit, tjetër gjë bojaxhiu. Koncepti që kanë të njëtë të kërë, vajtë Molotovit se tush do artin e vetë, nuk është puna mënyra si e hedhë, po konteksti kur hedhë, në cilën dojë protestë, qëfar kuptimi ka të edhe që Molotov dhe qëfar kuptimi nuk ka të edhe që Molotov, kujt i shërben më shumë një imazh Molotovit dhe kujt nuk i shërben, dhe me dhenë, kjo puna nuk është ka që thjeshtë, nuk është punë një dhe një bëjt dy, në orari ka që kemi edhe edhin e Molotovit, kjo nuk shkon, unë mendoj që di është i panevojshë Molotovit. Mund ke bashkia është tjetër me se le ta diskutojmë. Jo, dhe koncept, domethënë sepse Molotovin nëse i dhe tregon domethënë një natyrë agresive, po dhe kjo duhet të ketë një qëllim vetvete. Pra, ti agresiv për të arritur një për të arritur një fitore ose për të arritur një qëllim që i ke vënë domethënë protestës. Dhe në këtë kuptim, nëse ky agresivitet, le të themi, nëpërmjet Molotovit, kush është qëllimi që do të arrinë nëse si shtoni nëse si shtoni dhe juve qëllimi në thelbë i protestës ka qenë forcimi i pozitave të leadershipit. Pra, si thua, do të ishte kundërta nëse do si thua qëllimi do të ishte përmbysja e pushtetit, ëh? Tani ne jemi përballë një proteste që feston tre gjëra. Që fillimisht i dhan grupin parlamentar apo ja. Po. Dhe këtë ja dha Rama apo jo? Sa mohoi kush doi? Mos është kjo protesta që të ftojmë edhe njerëz të tjerë, pra si thua është protestë paraprgatitore që të zmallon në radhët e opozitës. Po unë pashkundërt ndi. Do të thënë ky mesazh. Po mesazhi që mori publiku nga kjo lloj proteste që Partia Demokratike është më e fortë se kur me leadership që ka më të fortë se kur. Do të thënë forcia sa që don ke leadership i fortë, që është po ai që ka qenë. Ndërkohë që është leadership i ofruzues. Po ta shohësh gjithë aspektet. Fitoria dytë që arriti kjo opozit para se çdo protest ishte që ju dha vulë, apo jo? Po. Dhe ne dimë shumë mirë se si u dha ajo vulë. Domethënë nuk do të shëmë adhon, pastaj do të shëmë adhon. Pra as punë me dashmë, mos me dashmë. E treta, ne dimë që nuk i hoq imuniteti kryetarit të opozitës në parlament që ishte plani për ta lënë pa imunitet, apo jo? Dhe këto janë tre fitore. Në fakt, po ti shoh tre fitoret, këto i vulos Edi Rama, i jep ai. Pra këto janë fitore të dhëna nga Rama. Pra fitore, si po flasim. Ti po shpresoj Ramës dhe ato të dorëzohet. Po faktikisht është e kundërta. Rama ka zgjedhur këtë lloj opozite, këtë lloj personazhesh, pasi doli jashtë vlerës në treg opozita e Lulit. Jo për shkaqe shqiptare, por edhe ndërkombëtare. Pra u diskutua kaq shumë skema e Lulit dhe u tregu kaq si thosh jo larg pamës Luli në raport me ofertën e Sorosit që u bë që ti do rrish aty në janar të vitit ku i Sorosit dhe u do bëni këtë tip fronti siç dëshmë bënë me PD-n në 2022. Dhe koncepti ishte që Luli, siç i thonë që i garanton 6 kandidatëve që do jenë kryetar bashkie të Kamsës, me një mandat në historinë. Rreti edhe këtë, rreti edhe atë dhe siç e keni parë, si thosh, i ka prish punë gjithë palëve të Sorosit dhe për këtë moment i tha por jo vëlla tash dim pension hik edhe fillon për personazhin fjalë ka zëra që gënjen edhe kur tregon orën, domethënë edhe kur e pyesin për orën sa po pra do si sinjon që do gënjen edhe për elefantin, edhe pra me elefantin rrugë sikur të jetuar vet. Çishte tiku. Po se kam aty, kam. Gjithsesi tani kam konceptin që këto fitoret e PD-s
në fakt janë fitore të certifikuara nga Edi Rama, ja ka dhënë Rama këto fitore. Po gjithsesi janë fitore që mbesin që mbesin në Suazën e PD-s, pra brenda PD-s e konfirmimit të interesave të leadershipit këtu. Të PD-s. Dhe ky Molotov, çfarë duhet bëj kjo PD që të bëhet trajn, të bëhet si thua tërheqëse e interesave të popullit pastaj. Domethënë, si thua, ju po thoni që PD-ja protestoi për treguar një forcë ose për treguar që tashmë ajo është e bashkuar, leadershipi është i fortë sepse arrin të organizojë një protestë vetvete. Domethënë, si thua, dha një mesazh që ne jemi këtu, PD-ja nuk është më, por gjithsesi ata që ishim i jemi tashmë me vul. Por gjithsesi flasim gjithnjë për PD-n. Pra, si thua, si 2 vjet parë kishte më shumë njerëz sesa në ku do evoluoj PD-ja? Më fal, PD-ja pa vul në 2022. Apo. Vulën kishte Luli. Tani e kanë këta. E PD e ndar mund 3 pjesë në 2022, e mamës. Po. Por kishte qytetar. Kishte shumë qytetarë në protestë, burra, gra, djemtri, vajza. Po pikërisht kjo është dhe paradoks, është kontradiktë. Në 2022 ishte ndar. Sepse sillni nga qytetarët, pra ideja ishte shpresa një fronti opozitar të madh me qytetarë, ku PD-ja ishte pjesës në kuptimin e mirë të fjalës të një fronti të përbashkët. Në 2024 ne kemi një PD që janë po ata që ishin, që janë bashkuar me njëri tjetrin, po ata që janë sharja, thjesht si kanë bërë njëri tjetrit, dhe mesazhi i tyre që ne jemi bashkë dhe do të vazhdojmë të jemi bashkë. Por kaq është bashkë me ata me veten e tyre, jo me popullin. Dhe në fakt faktikisht ka një reduktim. Po pikërisht pra këtë se sa një evoluim në rreth masiviteti që janë ngelur brenda militantëve të atyre që ziheshin, që ata kanë gati bashkë. Por kaq ngelen dhe mesazhi i Molotovit, i kësaj bojës kuqe që e quajmë këtu, po. Kjo pjesë këtu, ky zjarr këtu, sikur këtu është ajo marrveshja pazari që ka PD dhe këtë me zjarr mundën ta fshehin. Me tym, më kupton të bëjnë tym para. Po faktikisht askush nuk e beson që këta nuk ishin marrveshje me Ramën që morën dhe vulën, edhe me imunitetin e Berishës e morën edhe atë që është më rëndësishme nga gjitha. Morën përfaqësimin si një opozitë vetme, që u njoft tashmë nga gjitha institucionet. Tani pyetja është në gjithë të lloj pazarit madh, kush ishte mesazhi më rëndësishëm që populli do ta quante të ndërshëm këtë pazar dhe pozitiv dhe të shëndetshëm? Reforma zgjedhore. Pra çfarë arritën këta? Për atë që është fati zgjedhjeve. Slogani për qeveri teknik është idiotësia më e madhe. Domthon, fjala që ka të bëjë qeveri teknik është çesharake. Qeveria teknike nuk do bëhet kur dun këta. Qeveria teknike në u bëf ndonjëherë, që për mua s'ka për të bënë ndonjëherë, duhet kurti teket Ramës për hallet e veta. Pra kur të shohin Rama që duke në luftën vetë brenda partisë, që do me hongër ca koka, pse thua që mund të ketë ndonjë probabilitet që Rama të vijë dhe të kërkoj vetë ai qeveri teknike? Po. Ekziston mundësia, cila mundësia është Erion Velia, si thosh, në momentin që është duke ngrënë, si thosh bashkë me disa deputetë sorë që ka aty në pazar që ka me aty dhe të paknaqur, mund të prodhojë një skizëm për të prishur 71 votat e Tiranës, që i duan edhe të kërkojë një mocion mosbesimi në parlament, sepse përndryshe nuk mund bie qeveria. Tani Rama nuk ka shans të mos i bëj 71 sërti teket, sepse ka rezerva, ka partinë e Tom Doshit që mund të bëjë edhe pazar me PD, si duan e jepen pazaret. Ka PBDU, atë PD-un, ka brenda PD-s, ka atë Alibejn, ka sa duash, pra Rama gjen gjuhën, gjen deputet. Rama nuk vun për gjithë deputet, sepse barkar, si këta që janë parlament, në sensin gati për të lepirë në gjë, gjen sa duash. E kemi treguar dhe kemi dhënë prova. Historia, do më thënë, nuk është shumë në favor, kësaj të përmendi vetëm një rast të zgjedhjes presidentit Bamir Topi, ku kishte, do më thënë, një kalim, 4 deputetve, do më thënë, që votuan për presidentit për PD-n. Rama, po bëri ndonjëherë, po ti shkoj në mendje me bonë e qeverisë përbashkët ose për të ndar pazaret e tjerë, e bën kur atij i duhet, jo kur i duhet tyre. Pra të harrohet se atëherë përderisa e kërkojnë mos kanë, domethënë ndonjë lëvizje në rrogos për një gjë të tillë. Unë besoj që kjo është e gjitha një teatër që ata për të na hedhur hisyve për pjesën e asaj që quhet reforma zgjedhore, ata po na japin një lugë bosh me qeveri teknike që duhet besoni. Rama nuk bën qeveri teknike, po deshta do bëj, po ti duaj aty ndonjëherë në një mënyrë caktuar vetëm për shkak të luftës për pushtet brenda Partisë Socialiste, asgjë tjetër. Pra mund ndërtonte një skem po qeveri teknike me kryeministër Rama, kuptohet. Do të thonë, thjesht mund të jepte ndaj çap me hongër, ndaj çik buk me hongër dhe këtyre të tjerëve, se këta shkretët kanë kohë që nuk po hanë buk, kanë kohë që nuk po ushqen dot njerëj, as familjet e tyre, po jo këta lart, këta lart i kanë dar pazar, po
për të marrë ca njerëz shumë buk. E kemi parë se si funksionoi kjo në vitin 2020, fal 2017 me Lulbashën dhe me Çadrën, ti e mand më? Atë 4-5 muaj. Madje marrojnë zgjedhjet dhe këta rishin akoma në qeveri me hangërna e gjogjat verës. Me daka e gjogjë. Dhe hongër buk sa rop, pastaj dhe patë si thosh dhe historia. Që ajo ka qenë një nga periudhat më të trishta, le të themi, të opozitarizmit, sepse ishte, si thuash, një moment që forcoi akoma më shumë pushtetin për ta zgjeruar mandatin deri tashmë po bëjmë 11 vjet. Po, që janë ata. Dhe pikërisht erdhi nga ai moment i caktuar që do bojkotuan etj etj. Në fakt, do të kujtoja një detaj nga ajo kohë që i vetmi njëri që si thosh e mori me nge këtë punë ose dy njerëz të veçë unë dhe Armir Shkurti, që i tham rrobë rrobë po ja ofusi po tallem me ju. Dhe kur marrëm zgjedhjet, ne kishim ditën e zgjedhjeve, në fakt një podcast edhe para në Shqipëri, i bëshim me kamerat e kompjuterit në kohën e transmetimit live Facebook sa kishte filluar. Edhe më transmetonin natën e zgjedhjeve që nga ora 7 që nga ora 8 në falë, dhe i lançuam dhe rezultatën e zgjedhjeve para se të fillojë numërimi. Doli sakt, siç e tham, dhe ne kemi net 24 orë duke dhënë transmetim nga një kompjuter, një podcast ke pres me ato kushtet e kohë, dhe patëm se tu shumë sharje dhe shumë sulme derisa ditë rezultati. Pastaj kështu një lum kërkesash për falje nga njerëzit sepse patëm të drejtë. Dhe e them këtë gjë për të kujtuar që nuk ka ndryshuar asgjë. Koncepti i qeverisë teknike është një çorbë ngrënë një herë. Po pra pikërisht kjo. Dhe kur këta hidhin këtë çorbë këtyre që për t'i rrëtur, e bëjnë për të fshehur pyetjen më të rëndësishme që është në këtë çast gjithë Shqipërinë në aspektin inteligjent fjalës, jo në aspektin sa e bën asaj bën njerëzit. Po kjo është pyetja baz. Ç'do bëhet me rëndësi shke për zgjedhjet? Po kjo është për çdo bëjmë reformë zgjedhore. As do rëzën me pushë brendshëm brenda qeverisë të përbashkët të Tiranës. As do helmojnë kafen kur të futen në qeveri. Këta me vota do këta nuk e japin dot të gjithë se këta pazarin nuk kanë për të fituar zgjedhjet. Pazarin e kanë që këta janë opozita. Ka dhe diçka që po stonon në pikpamjen time që po stonon nga ana e PD-s. PD-ja pra tashmë le të themi që është deri diku e bashkuar dhe kërkon që të jetë forca tërheqëse e gjithë opozitarizmit, pra e opozitarizmi shqiptar, forcave gri e kështu me radhë. Ndërkohë, domethënë thret një protestë dhe në këtë protestë parullat që ngrihen ose kërkesat që shtrohen janë rotacion politik, të japi dorëheqje kryeministri dhe domethënë diçka që mund përkthehet të iki në ata dhe të vinë neve, rotacion politik. Ndërkohë, po, domethënë që ledhë ndërkohë ngrihet dhe një problematik shkarazi siç është ajo e emigrimit në masë, e boshatisjes vendi, domethënë sikur Shqipëria është në një sulm të tmerrshëm që është faktikisht një sulm kombëtar që do të që shkon edhe godet vetë ekzistencën e vendit e kombit. Dhe në këto rrethana, PD-ja thotë vendi ka nevojë për rotacion. Duke parë pasaj nga ana tjetër që në Evropë ka një val të së djathtës që po vjen po ngrihet, po vjen ndoshta në pushtet, po ngrihet në zgjedhje, në numrat elektoral që artikulohet ndryshe. Pra artikulohet, pra kur ti ngri një problem kaq të madh, si shkatërrimi i kombit e tjerë tjerë dhe thua pasaj rotacion, këtu stonon sepse duhet ngrish problematikat sistemike që ka sistemi pra në fakt, siç mund të jenë sistemi neoliberal, çfarë ofron opozita, domethënë të përkundërshtuar këtë, Banka e Shqipërisë, pra sovraniteti monetar, çfarë ofron PD-ja, pse nuk bëni protestë ndaj kësaj? Reforma zgjedhore. Vjen me qesja numërove të gjitha ato që duhet bëj dhe që si bën. Dhe të gjithë e dinë që ato nuk është se nuk e dinë që duhet i bëjnë këto gjëra. Po pra industrializimi i vendit, kjo është përgjigjja. Bëjmë kështu spektakli me Molotov për të fshehur mungesën e propozimit konkret për faktin se po të kemi ke propozim, kur shkojmë ke ide, po shkojmë ke ide, shkojmë ke logjika, po shkojmë ke logjika. Ndoshta se hanë ato gjëra që janë në trend, është në trend, ndoshta se e kemi ngritur edhe ne deri diku me atë kontributin modest, koncepti shpopullimit etj etj që kemi gjithë këto vite që flasim. Është modest, ja kemi mësuar fjalën. Po pra, ata se kishin interesin tonë. Është ndoshta përdor thjesht gjëra që janë në trend, po se kap
Demin prej brirës. Që ata e marrin narrativën inteligjente dhe e kthejnë në banalitet, duke e trajtuar në kontekstet gabuara dhe mbi të gjitha në një rast si ky i kësaj proteste, unë vura re me vëmendje gjitha fotografitë, nuk gjeta një poster të vetëm që të kishte fjalën Soros. Sepse kjo është marrëveshje. Ti nuk mund të mendosh që këtë protestë që organizon si regjisor me emër dhe mbiemër zyrtar Alfred Leluaj Sorosit, që kjo parti të ketë në një qëndrim me raport. Pra këta e kanë bërë pazarin dashme Ramën, dashme Sorosin dhe këta nuk mund të ofrojnë alternativë. E vetme që ofrojnë këta është që të gënjejnë njerëzit me Molotov, dhe unë prandaj kam vënë Molotovin, se tu me gisht që e tregoj gjithkohës tu, për faktin se kjo është show për të fshehur të vërtetën. Pra, cila është e vërteta edhe një herë? Pazaru burrë. Kjo është pazar. Po pazari më i yndyrë që kanë bërë nuk është kjo protestë. Pazari më i yndyrë që kanë bërë gjatë gjithë kësaj kohe, që po bëjnë gjithë kësaj kohe dhe që kanë muajin përpara, dhe kjo si thosh e turpëron çdo surrat që del aty në tribuna, në fjalime dhe që prezanton me Partinë Demokratike, është pazari i yndyrë me reformën zgjedhore. Një pazar ku dhe Rama dhe Berisha nuk janë dakord që listat janë të hapura. Pse? Sepse nëse Rama do të ketë kontroll absolut, Sali Berishës nuk i intereson kjo gjë, por nuk i intereson në sensin që ai gjithë ka njësoj me veten. Pra Berisha dhe të vetët nuk ndryshojnë në një pikë, janë gjithë në një konsensus. Lista të mbyllura. Pse lista të mbyllura? Sepse listat e mbyllura garantojnë karrikën e njerëzve mediokër që kanë marrë dorë këtë parti. E dyta Berisha, e dyta Berisha ushqen ata besnikët e tij që dolën krah në ditë vështirë. Dhe kështu e mban kontroll mbi partinë. Pra po të shofësh, këta kanë bërë pazar për të mos fituar zgjedhjet, se këta me lista të mbyllura nuk kanë shanse të fitojnë. Vetëm për të mbajtur partinë, e them. Ose më saktë karrikën. Karrikën. Pse ta them karrikën? Sepse këta që janë aty për të karrikën, këtu janë vetëm për partinë. Unë i kam parë të nëse në Gjarprin, korridor Gjarprin që e korridor. Po mi më, Altin, kjo njëti 12 vjetë akoma dori... Kush? O bënë 12 vjetë. Rama. Rama. Më falë, po. Ka Rama më të rritë dhe 16 vjetë, 22 vjetë, sa të këtë qëse ka pazarë. Me këshu nivellesh ordinere pazardiku, po këta janë partia, si tush, këta janë partia, po të shofësh njerëzit, janë të njëjtët, si në 2016, si 18, si 22, gjithkohës. Në pozicion. Flasim për herë për njerëzit në leadership. Po dos. Jo, të njëjtët janë. Jo të protestave. Po jam aty që vinë në protestë. Kur janë zgjedhjet parlamentare të fundit? A janë në 2021? Po. Bukur. A ishte Berisha që konfirmoi Bashën kryetar dhe përqafoi dhe uroi në mes të sallës pas kongreseve? Po. Nikonik. Basha ka qenë 100% investim i Berishës. Se si e mori Berisha presorit, s'kysh më bëti edhe, por fakti është që të njëjtët njerëz kanë qenë bashkë në gjitha veprimet e tyre. Pra Basha nuk i boni vetëm gjithë ato që boni. Por ai çfarë ka bërë që shumë e rëndësishme që duhet i njihet Bashës edhe si një nga si thosh gjërat më të liga që ka bërë asaj partie. I ka bërë terapi gjenike. Në shkuptim, i ka futur ADN-n e tij asaj partie. Letin me Berishën, letin me Bashën, letin me Dreqin dhe me Birin. Prap një ADN është. Çfarë ADN? ADN-ja e këtij leadershipi, kësaj partie është mashtrimi, pazari, rena bërja sikur, pra është me gjasme. Kjo është ADN-ja të bësh gjërat me gjasme, të shesësh kauzat për skrap. Dhe këta duhet t'japin llogari sotore, çfarë po bëjnë me reformën zgjedhore? Çfarë plani kanë këta? Se pse e nxori planin e vet? Tham, cili është plani? Dy detaje që të jenë dhe domethënë të jenë më të qartë edhe për publikun që na ndjek. PS-ja e tha troç, e tha pastë. Pazari jon tha është që ne do bëjmë vot diaspore me dy kushte. Me postë shqiptare të patronazhizve dhe e dyta tha që do regjistrohen me adresë shtëpie jashtë shtetit me konfirmim të institucioneve shtetërore të huaj. Të huaj të vendit. Përkthehet me çdo emigrant që na dëgjon, përkthehen me lejen polici. Pra njoftim dokument nga policia. Pra do të votojnë vetëm ata që marrin dokument nga policia e vendit ku janë. Që do të jenë dhe të regjistruar dhe të dhe këta me afatet që kanë vënë këta do të hiqet qafe çdo kush i identifikohet si opozitar. Pse? Sepse sistemin e kanë në dorë tashmë për ta bërë gjë tillë online. Dhe këtë ata do bëjnë me postë shqiptare që gritet edhe një. Plus, më thonë, posta shqiptare ajo që të bëjnë ndërmjetësen e votave do t'i bie nga vendi i juaj, do t'i bie në Shqipëri. Dhe kjo ishte qendrimi i partisë, ai ishte lidhje me pra situatë të japim mëlçit, ja varim qaf ujkut. Dhe duke i dekurajuar për të marrë pjesë gjithë thjerët, sepse kur dha i thonë do shkosh policit, marrësh dokumenta, kush ka qenë? Po kush ka qenë me shkum policia valla tash, troç më ta thon. Erdha un polici, pse erdhe? Se mali, nuk kanë në Albania ato në Greqi dhe në Itali.
E shqyre zotit ata, nuk ka lutë me nësa neve, po nejse. Po e kisha këtu fjallet i dashëm. E kisha që në pjesën e migrantëve ata e kanë zgjidhur problemin. Në pjesën tjetër të listave të hapura, ata kanë thënë që si që kishim e herës, po do e pjesëm i që këndryshe herësin. Po kjo është antikushtetuese, sepse po, gjykata kushtetuese është shprehur që vota preferenciale është ajo që bën dallimin. Ose më mirë, kodi më parshëm ishte antikushtetues pikërisht sepse nuk vlerësonte, nuk jepte vlerën që duhej votës preferenciale, domethënë në listat e deputetëve. Dhe nëse ka mbetur po në të njëjtën mënyrë, kjo është do të ishte antikushtetuese. Po është antikushtetuese, po është bashk. Pse është bashk? Po se kërkoi as po doja gjykatë kushtetuese në Urzuk, kanë çuar partitë vogla. Pra edhe autori i ankimit në gjykatë kushtetuese nuk janë këta surretë që kemi sot në opozitë. Këta s'kanë asnjë lidhje me votën e hapur. Këta urrejnë votën e hapur. Për këto gafa, lutem. Do të kujtoj Baçin e Fierit. E tha televizor nga të parë. Ç'është kjo lista e hapur? Lista e hapur është korrupsion. Lista e mbyllur. Është saktë nëse kushtet janë, do të ishte i sigurt. Pra, po gjykata kushtetuese ka bërë një analizë shumë thjesht. Gjykata kushtetuese nuk ka thënë atë që kanë menduar shumë palë, sepse duhet vota preferenciale, pra lista e hapur. Ka thënë që ka shumë arsye, 1-2-3, po ka thënë edhe një arsye që këta kanë frikë ta thënë atë PD-s. Tani, para se ta thuash arsye, gjykata kushtetuese nuk ka thënë as më shumë as më pak se çka thënë gjykata kushtetuese spanjolle dhe gjykata kushtetuese italiane për Çelum. Pra, për mos i mitizuar, domethënë, thjesht kanë marrë rande sepse ishte tashmë si thuash, irracionale që të majë një kod kaq haptas dhe antikushtetues, ndërkohë që dy gjykata, si ajo spanjolle, si ajo italiane, për të njëjtën çështje e kishin shpallur ligjin elektoral të tyre antikushtetues, pra konceptin e listave të mbyllura. Kështu që pa mitizuar. Është shumë mirë, po të kanë përcaktuar që ç'kuptim ka kurtim kushtetuese këtë qartë. Se si qytetari përcakton deputetin. Po, vota është drejt për drejt. Po, ti i thot, ja heq drejt e qytetarit, që preferenca e ti të shfaqet në zgjedhjet e deputetit. Pra, nuk i cakton më popull, i cakton partia. Po, që kuptim ka kushtetuta dhe procesi zgjedhor i proporcionalit rajonal. Sepse ndryshe me sistemin majoritar, apo të korrektuar proporcionalisht, qytetari ka drejt vendosi. Po, në rastin konkret, qytetari di që kjo është drejt. Dhe ata thanë që do bëjnë, po këta jo. Pse? Po si do zgjidhen këta që janë, ndryshe? Bëjt i militat apër, s'kanë shansë gjithë këta. Po nuk kanë shansë, po këta që besnik të verisës. Po establishmenti që drejton. Po, pa, ne këtu kemi, se tush armikun, që nuk është më vetëm kjo këtu lartë. Që po ha Molotovin, a dhe këta që e udhë Molotovin. Dhe Molotovi, pra ne unë e kam dashur ta theksoj, ishte, se tush simbolika e mashtrimit në këtë protest. Ishte për të na thënë janë i gjumë Ramës Molotov, në fakt me Ramën duke për pazar. Pra janë sa veta këtu, sa veta mrapa godinë. Ata mrapa godinë do të bëjnë muhabet me Ramën. Këta këtu bëjnë sikur po shajnë Ramën. Ky është gjithë teatri për katës. Nëse unë kam gabim, vetëm për regjistroj PD-ja, pa më përmend emrin, s'ka problem. Jo të më kthej përgjigje, të ja thot publikut. Çfarë kanë rënë dakord për reformën zgjedhore? Po që të thuash do bie dakord për reformën, do të tregojnë çfarë kanë kërkuar. Ti di që s'ka kërkuar? Po lodhe shko, se nuk e gjendot. Askush nuk e di se çfarë kanë. Ndoshta janë, po janë ato cepat e lajmeve në gazeta të tjerë që... E pse mos u japi atë? E më thuaj, pse mos u japi Rama këtyre? Vulen. Pse mos u japi grupi parlamentar? Pse mos u japi imunitetin e Sari Berishës? Më fal, çka që vjen nga këta? Se Luli kishte filluar për shkak të halleve që kishin zënë, thoshte dua lista të hapura. Pse? Nga që s'ka deputet, thamë lista të hapura shtoj deputet se njerëzit e dinë që me listë të hapur mund të fitojnë. Dhe Luli kishte si thosh interes të bëjë listë të hapur. Pa interesante Ramës si sa apo? Nuk interesante. Mame ku shkuam ne që u paraqitëm në komision të zgjedhjeve në parlament, që na thanë një vetëm një do flasi nga shoqata e tjere tjere. Tani, ne atyre paraqitëm 10 pika tonë, se si zgjedhet kjo punë. A u pronësu gje për dëja? Mame si për dritë e Bylyk Bashi në takim. Po më vonë, AIP pastaj filluan të përmendin edhe këta në një moment kështu, si padashje po lista e hapur, jo po postë, pastaj po kshu më çeftas, se askush nuk i referohet. E gjithë çështja është e listat. Po, pra, duan po. Të mbajnë mbyllur për po. Të mbajtur establishmentin aty politik, po ndërkohë mund të humbin në popull, sepse nuk e humbin demokracinë. Po jo, pra, po nuk ja humbin në popull, se ja humbin. Po ja pse ti ja humbin? Unë jam, po themi, një nga këta mediokrit përkatës të PD-s. Jam në karrikë. Ç'më duhet mua? Që të zgjidh hallin e PD-s ku nuk zgjidh hallin tim. Që të zgjidhen atë, po unë nuk zgjidhem atë karrikë, thot ai. Qofse këto do bëhet hapur, nuk kam asnjë shans. Atë bëjmë të gjithë bashk, dhe të bëjmë të gjithë dakord,
që nëpërmjet pazarit që kemi me partinë, të vazhdojë të konfirmojnë atë karrige. Pse? Se njerëzit janë lodhur dhe nuk e duan më këtë pushtet, po do na votojnë neve. Harrojnë që ka alternativa tjera këtë herë. Harrojnë që do dalin palë tjera në zgjedhje tash. Do jemi dhënë me forcën konservatore, po do të jemi shumë palë lojë. Pra këta kujtojnë se do zgjidhet kjo, po edhe dy ta thonë edhe po mos kujtojmë. Çfarë fitojmë ne po e zgjidhim këtë punë kur vetë nuk zgjidhemi. Këta jetojnë vetëm për këtë individualitet të tyre. Dhe nuk kanë faj, pse nuk kanë faj? Po një parti që drejtohet nga një po themi kryetar, i cili ka hallet e veta të shtëpisë për zgjidhur, si mundet që tjerët mendojnë për partinë më shumë se saj? Apo secili atje mendon për vetë. Dhe duke menduar secili për vetë, kjo është loja e humbur, kjo është loja. Doshta janë dorëzuar Altin, si mendon? Sepse ta përfundoj këtë, domethënë thjesht edhe për publikun, për treguar që momenti zgjedhor është një nga momentet më kulminante të tashquajtorave demokraci përfaqësuese që domethënë me idejimin e saj në ato primordet e saj që në kohën e Lokut të Hobsit edhe Rousseau nëse duam domethënë këtyre kontraktualistëve kontratës popullit me përfaqësuesit e tyre, pra populli që delegon pushtetin përfaqësues dhe momenti i zgjedhjes është momenti kulminant i demokracisë, pra demokraci mund të themi që në demokraci përfaqësuese, pra me zgjedhje, momenti i vërtet demokratik është pikërisht ai momenti i zgjedhjeve. Pra ajo ditë 24 orë dhe është nëse ka një reformë, që është reforma e reformave, është pikërisht reforma zgjedhore. Dhe nëse nuk i jepet peshë reformës zgjedhore, unë nuk di, flitet jo reforma drejtësie etj etj, po në thelb reforma e reformave është reforma zgjedhore. Pastaj them, mos ndoshta janë si thua janë dorëzuar në këtë kuptim sepse si thua është në një vend që ka arritur që të degradohet nga shumë aspekte, si thua është ekonomike, nga mbi struktura oligarkike, vota tashmë kur nuk ka më vlerë politike, ka thjesht vlerë ekonomike dhe shit bled dhe kjo deri diku është justifikuar. Pra, qofse individi që jep votën thotë, "Ore, unë kam dhënë votën, kam pa dhe PD-n në pushtet gjatë këtyre viteve, më ripërsëritet po me të njëjtën ofertë, po me të njëjtët individ, dhe çfarë vlerë politike ka më vota? Kështu që kur s'ka vlerë politike, vota ka vlerë ekonomike dhe më mirë po pra, të shitet dhe të blihet. Dhe ndoshta PD-ja e ka kuptuar këtë gjë, thotë, "Maj atë vendin, ato establishmenti, domethënë, thotë të maj karriken time dhe në Terezi jam. Ndoshta është kjo që jam përzuar gjithë. Po dhe të qitemi bisedës tonë cila është që të denoncojmë një të keqe që të zgjidhet në mënyrë që këta të PD-s mos fshihen mas Molotovit, po të dalin lakuriqe ashtu siç janë ose ta ndryshojnë. Ko kanë. Pra ne po një farmase me këtë podcast, me këtë komunikim që bëjmë, ne po i bëjmë presion. Partisë Demokratike që ose të na përgjigjëstrojë, ne inshallah po na përgjigjëstron. Ku ta gjejmë atë gjë? Dhe t'japi prova dhe faktet që nuk e ka shitur kauzën e zgjedhjeve. Por, si thosh kemi keq kuptuar ne situatën e saj dhe pozicionin e saj dhe ta e vërtetoj. Ku ke ti qendrim Partisë Demokratike se kush projekti tyre për reformën e zgjedhjeve? Mendon ne kemi çuar që në shtator. Ne kemi mbrojtur në tetor. E kemi paraqitur prapë në shkurt. Dhe e kemi argumentuar gjatë gjithë kohës me pika si bëhet kjo, si bëhet kjo. Ai ke gjunë këta të prononcohen. Dhe kur dalin media këta të tjerë që thonë jo po vota e sigurt me po sigurt, harrojnë që ne këtë jemi prezantuar që në qershor takimet tona të para. Absolutisht që në fillim. Sigur bëm takime me lëvizjen diasporës për Shqipëri lirë në muajin qershor të 2023-shit. Do të thonë ne gjatë gjithë kohës jemi munduar që të influencojmë që këta të shkojnë drejt një rrugë që zgjidh problemet e shqiptarëve. Ndoshta këto molotovët u hodhën pikërisht për votën e diasporës që nuk po jepet vota diasporës. Në fakt kjo është thjesht për të na treguar ne që këta po luftojmë me Ramën, ndërkohë që po bëjmë pazar me Ramën. Dhe ata e kanë të gjithë fuqinë e duhur që të na përgjigjëstrojnë me fakte. Ne po themi që ata janë të shitur, ata duhet na përgjigjëstrojnë neve. Jo, më nuk jemi të shitur, gënjeni ju. Ja ku jemi ne me reformën zgjedhore. Ja ç'po bëni ne për reformën zgjedhore. Po nuk do Rama pastaj. Pa nuk e hajmë ne dot atë. Kur ti ke kaq kohë që nuk na tregon kush është projekti jot, propozimi jot, takimi ose ngritën e rrezuar dhe grupin e Lulit me Ali Bey, ke parasysh. Me thonë të drejtën, grupi i Ali Bey, ja dhe sopa Ali Bey, kishte shumë herë më tepër vlerë për faktin e pozicionit të qartë të Lulit mbi listat e hapura dhe për votën e emigrantëve. Pra ishte grup më i mirë. Dhe Gazbardhi u fut ke Rama siç e bëri me Amnistin. Që Amnistia Lulit nxirrte jashtë dhe protestuesit. Për shkak se protestuesi kishin do burg e Luli, si Wilsoni për shembull, që të futet edhe kjo pjesë.
Dhe Gazbar tha, jo, i tha Ramës, ma e për mu amnistin, se unë t'i lejmë rend gjithë burg, gjithë protestuset. Edhe këta që gjundi Molotov, se kuptojnë do të që këta pëjqesin dhe i dojlejmë prapë burg, se prapë dojqesi Gazbardi në gjyka. Si që bërim amnistin, që në torëm fakt dhe prova, dhe bëm fact-checking në podcast, në atë kohën e amnistis, që këta këshin ble, si tush ishin ofruar, vetofruar ke Rama, si prostituta më të përshtatshme sa ato që ishin. Dhe Rama si tutor, si zgjedh prostituat më interesante, ato që ofrojnë më shumë, që t'i japin përqindje më të madhe, kupton? Dhe në rastin e reformës zgjedhore, fatkeqësisht, jam i detyruar ta them publikisht që reforma zgjedhore me grupin e Lulit kishte më shumë pika në avantazh për një sistem zgjedhor normal, sesa ajo që është me Gazbardin, me Bylyk Bashën dhe me këta të tjerët. Dhe ky groteskë, ky absurd që po them unë sot, nuk është fajmë si tyre sa ata e bëjnë këtë gjë, këtë formë, kupton logjikë? Kjo është e rëndë. Që grupi i Lulit jetë më i dobishëm në reformën zgjedhore se grupi i Partisë Demokratike të Sali Berishës, të Gazbardit, të Bylyk Bashit, të Ivi Kazos, e ku di unë që janë këta, që janë këllë Europë, që po nashesin standardet e regulluarat që do duhet ishin për zgjedhjet 2025. Të them edhe diçka tjetër, do më thonë që për të gjithë kësaj, sikur dhe ta kërkon të këtë gjë, në reformën zgjedhore ka një detaj, dhe në detaj, si që dijem, fshihet djalli. Dhe sikur ta bënin si të donin reformën zgjedhore në sensin e listave të hapura, listave të mbyllura, reforma zgjedhore ose kodi zgjedhor ashtu siç është tani, i ndan në zona zgjedhore që përkojnë me qarkun. Do të thonë zona zgjedhore me jo të majoritare, po proporcionale që përkojnë me zona zgjedhore, me prefekturat me zonën e qarkut. Tani kur themi përkojnë me zonën e qarkut, kjo do të thotë që nga totali i votave që mund të ketë PD-ja dhe PS-ja në gjithë Republikën, deputetët dalin nga një zonë e caktuar zgjedhore, pra nga zona e qarkut. Dhe në literaturë, në shkenca politike, dihet që ka një mekanizëm që rregullon ose më mirë e çrregullon në mënyrë artificiale rezultatin zgjedhor në favor të një partie ose në favor të një partie tjetër. Kjo teknik quhet gerrymandering, ku zonat zgjedhore ndahen me lapsën tavolinë dhe i ndajmë që e zem, ku dëgjon Paskuqani ose zem Kamza janë PD 90%, që mos fitoj këtu do ta ndajmë. Pjesën veriore do t'ja ngjisim një qarku, pjesën jugore një qarku tjetër, pjesën lindore një qarku tjetër. Po, pra është teknika salamander që quhet ndryshe. Dhe kjo ka ndodhur me reformën territoriale. Pra, ndërkohë që këta minimumi duhet kërkojnë që të reformohet kodi zgjedhor, nuk është ngritur të paktën dhe një herë që të bëhet protestë për reformën territoriale. Sepse aty bazohet dhe kodi zgjedhor, pra duhet të jetë gjithë paketë. Nëse këta do të ishin, duket pra që se kanë, sepse nuk e kanë artikuluar këtë problematikë. Ja, mendojnë këtë protestë, një nga kushtet kryesore të propozimit publik për pjesëmarrjen protest ishte që ne do garantojmë zgjedhjet lira të ndershme për 2025. Me idenë që do të jetë lista e hapur demokratike etj etj. Gjithë ato gjërat e bukura që duan thënë apo jo. As u shkojnë më përmend. Sepse ata s'kishin plan me bë protest qytetare. Do të bëjnë protest se partinë kemi ne dhe jemi ne. Kaq. E bashkum partinë po ja ku jemi pra bashk. Ndoshta mendojnë që mund fitojnë domethënë me disa porulla. A do marrë deputet Shkodra? Kopja dhe Rama, ma se Rama fillon e darje, i binde darje se... Në rrasi më të kesh, do marrë deputet në PD-ja Shkodra? Në Shkodra PD-ja? Do marrë. Po, duhet marrë, normalisht. Pa, i bjetë marrë. Në Shdurës do marrë. Në Fjerë do marrë. Po, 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 po. Në Vlorë do marrë. Në Kukës do marrë. Në Peshkopi do marrë. Apo ja. Do marrë dhe në, ku di unë, në Lesh. Apo ja. Po do marrë dhe në Elbasan. Edhe në Korç. Do marrë dhe në Kashfa. Po dhe në Vlorë më marrë. Po thash, thash Vlorë. Dhe Gjorkasa. Ani bëjmë sigurisht. Dhe Gjorkasa ka pasmarrë një. Jo, mos merr më. S'merr më. Edhe më mundur dalë. Merr dhe se më. E merr dhe se më. Tash ti bëjmë çillogarit bashk. Se Tiranë do marri. A u zgjidhën hallet e PD-s me 40 apo 30 deputet që i kanë hall Berisha? Ja i zgjidhin, mjafton i vetë parë listën. Se u vënë numrat apo jo? Çillogarit Tiranën, Shkodrën, Durrësin, Elbasanin, Korçën, Vlorën, Fierin. Pra u bën. Absolutisht. Pra këta nuk kanë ndaj hall me fitu zjetë, nuk e bëllur e s'kushtë. Po këtë do vejnë ata që ti mbroj ata në opozitën e ardhshme. Dhe ky është pazari më i yndyrë që këta kanë bërë, kurrisë tonë,
Dhe kjo është ajo që ta caron, që këta bëjnë sikur edhe un prandaj kam kërkonin majoritarin, i bie maska direkt. Se po kërkonin majoritarin, atëse me majoritar mund edhe të fitojnë, ha. Majoritari, dëgjoj, majoritari. Sepse varet individi që vendos, pra, domethënë çfarë gëzon individi në komunitet, nëse komuniteti e përqafon, domethënë nëse komuniteti e vlerëson atë individ caktuar, edhe mund të japi votën, pra mund të jetë një mënyrë që ai të rrezikojë të gjitha, të bëj all-in, edhe të paktën mund të kenë një shpresë për të fituar pushtetin. Ose përndryshe, nëse ke sinqerisht në atë sistem mund të dalësh dhe me 2-3 deputet do më të nga gjithë, prandaj edhe nuk e kërkojnë këtë gjë. Pikërisht, sepse unë bashkitë këshu janë, në them, janë majoritar dhe dolën me 3 sa bashki fituan, 2-3. Po. Dhe unë do doja të thoja pikërisht që arsye pse ne po bëjmë këtë komunikim publik për këtë temë mbas protestës, jo para protestës, jo gjatë protestës. Normalisht, sepse mos dikuar, po mos dikuar. Sepse ne jemi pro çdo protestë opozitare. Parim, por ne nuk mundet do të heshtim kur ata duan të tallen kaq rënd me popullin. Dhe duan të tregohen kaq hipokrit, dhe duke na treguar ne Molotovin e agresivitetin e Ramës. Ky Molotov është mashtrimi më i madh i asaj proteste, sepse ky Molotov nuk tregon absolutisht të vërtetën e pazarit në katë dytë, që këta po bëjnë gjëra me Molotov katë parë. Dhe ne i bëjmë thirrje këtyre, ta dëgjojnë. Po e patëm ne gabim, e kanë shumë kollajt na provojnë shtrajn. Mjafton, të japim provat dhe faktet se si ata po bëjnë të kundërt asaj që po themi ne, që nuk i kanë shitur zgjedhjet, që ata të hajnë të dyja palët dhe këta të hajnë si opozitë dhe ata si pushtet. Pra këta thjesht kanë bërë një bllokim të rotacionit, një bllokim të alternativave politike, një bllokim të krijimit të klasës politike normale në Shqipëri dhe mbi gjitha që është më e rëndësishmja, këta vazhdojnë të jenë partia e kauzave të shitura për skrap. Kërkojnë rotacion dhe nuk kërkojnë atë që i nevojitet Shqipërisë në momente, që është një ndryshim sistemik, pra një ndryshim i gjithë sistemi, duke filluar që nga thelbi, një shteti që gëllon këtë kapitalizmin në egër neoliberal, tashmë neoliberal globalist, le të themi, me gjithë të kulturën leftiste që na vjen, domethënë sepse kjo ka qenë fundja fare dhe narrativa e të djathës në Evropë që pati edhe sukses. Këtu nuk artikulohet një gjë e tillë. Pra, në Francë artikuloi që bankat e tjera kanë atë pushtetin, pra qeveri me qeveri teknike, me qeveri ose me një elitë e cila le të themi është teknokratike e komanduar. Këtu për shembull, nuk e di, u protestua, u bë në protestë, u ngrit zëri për shembull që bankat kanë bankat kjo skandali mikrokredive janë mashtruar sipas gazetave 100.000 shqiptar. Më letra të presë. 100.000 është numri. Ai di sa është numri i të punësuarve nga Partia Demokratike, gratë deputetëve, të ministrave, ish ministrave etj. Ke Banka e Shqipërisë nga SEK. Nuk e di, nuk kam informacion. Jemi këtu, pra, na dëgjojnë gjithë. I keni që me njerëzit e Çimpekës, që me njerëzit e ish ministrave, e fytyrave që shifni aty, me gra, me fëmijë, me motra, me kushërirët para. I keni çka ke avokati popullit, çka ti po shkim as avokat popullit, mos harro këtë gjë. Është tem për javën tjetër ajo. Llogarit kush protestoi për këtë? Po çfarë thua janë bashkë për këtë? Po s'ka se si të protestoj. Janë 100.000, 100.000. Qose janë mashtruar 100.000 sipas gazetave raportimet, janë 120.000. Dhe nga këto 120.000, sikur secili prej këtyre të ishte një krye familjar, në krye të katër individëve, sa aq ka me sa ishte familja. I bie 400.000 njerëz që janë të ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë ose të rrethorazi nga kjo skemë. Ati the, këta duhet të bëjnë protestë qytetare. Që ti thoni njerëzve hajdini që të protestojnë kundër kësaj gjëje. Ati 400.000 në 2 milion e 400 jashtë një shumë një masë jashtëzakonshme. Domethënë është nuk mund të shpërfillet, nuk mund ta shpërfillë as historia. Pra, unë e kam shkruar edhe diku, domethënë një shkrim që 20.000 individ kishte ania vlora, që kanë ngelur si një nga eksodët, eksodi vetë, eksodi biblik i hebrejve nga Egjipti rreth tokës së premtuar, sipas Biblës janë 600.000 burra. Pra, ne jemi 400-600, Amerika ka 400.000 vrarë në luftën e dytë botërore, ne kemi 28.000 dëshmorë, këtu ka 400.000 individ, pra është një numër jashtëzakonshëm. Si mund të mos ngrihet kjo si problematik? Është
Po pra, është një as që mund të ketë. Kreshtë do t'i bish governatorit. Hap faqen syrit që është këtyre si zëri popullit i Partisë Demokratike. Si për më tepër që dikush është dhe vetë fjuar. Dhe do të shohësh lajmet e Sekos, pra të bankës shtetit, ke pasur si që jep ai edhe dhe këta. Pra ta bër pasqyrë lajmeve të tij. Ai gënjen për inflacionin, për këtë dhe këta hapin si ç'është. Pse? Sepse ja çon në email, familjar të PD-s që punojnë ke banka e shtetit, edhe si përfaqësues të medias. Pra kur vjen lajmi nga banka e shtetit ke portali Syri i Partisë Demokratike, në fakt ai që nis me email atje dhe ky që merr këtu janë të njëjta familje, një ndërmarr. nuk e dija këtë, por është po si avokati i popullit, është tragjike. Që avokati i popullit punon familja e PD-s. Pra, njerëz PD-s punojnë atje, imam e buka jo. Dhe këta nuk lëvizin asgjë që Shqipëria ka ngel pa avokat popullit, dhe reforma drejtësi bëhet me një klyshe të Sorosit si Serita da Balanca. Kan lënë Shqipërinë pa avokat popullit dhe Rama është i lumtur. Dhe s'ja u ndjen fare, masi i shitën protestuesit nëpër gjykata me avokatin e popullit, i shitën dhe me amnistinë e tyre. Po këta janë parti vëlla Skrapit. Janë parti që shesin çdo kaos për Skrap. I vetmi biznes që kanë këta është biznesi Skrapit. Asnjë biznes tjetër s'kan. E marrin kaosin pra godinën, e prishin që ti marrin hekurin ta shesin. Kjo është vlera që ka një kaos tek ata. Skrapin apo Bakrin, se zakonisht me Bakrin marrim. Altin do të çeshim për mos të qar, por si mendon domethënë kush mund të ishte ajo lëvizje që mund të kthente një shpresë vërtet rreth popullit opozitar, por jo vetëm rreth popullit në përgjithësi, sepse besoj si ai opozitar, si ai që ndoshta dhe voton ka një paknajsi për brenda. Kush janë mënyra domethënë të paktën që të shikojnë një lloj drite, që diçka po ndryshon ose kemi një fenomen global. Ose fundi ja fare edhe një sugjerim për PD-n që kërkon të jetë tërheqëse popullit opozitar. Unë personalisht kam marrë punë me PD-n ditën që e vura drynin ke dera dhe ja hodha lanç Elsin dy ditë pas zgjedhjeve, 3 ditë pas 17 maj 2023. Ku thash kjo parti ka marrë fund, çado që të bëj s'ka për të ndodhë se ka ndryshuar DNA-ja kësaj partie. Nuk bëhet më dot. Është kanceri i gjend, është kufom e pakallur dhe kjo do të sjellë vetëm probleme në të ardhmen, në dëm të shqiptarëve, jo zgjidhjen për shqiptarët. Por ajo që vjen për Shqipërinë është që të kuptojmë çfarë ka ndodhur në çdo vend të Evropës në këtë moment, edhe për botë çfarë po ndodh. Kemi kudo fuqizim të forcave konservatore, forcave të djathta konservatore. Në Shqipëri ne kemi gjithë ato të djathtës qendrës, si do thotë gjithë në qendër. Pra ajo që mungon në Shqipëri, spektri është i djathtë konservator. Dhe i kësaj frymë tre që është kudo në Europë dhe në Amerikë. Çka do thotë, është e qendra se ata hiqen si qendra, por kjo qendër është shumë ekstreme. Po pra, është qendra ekstreme. Po këto qendra që ne kemi këtu, këto janë qendra të majta, në gjitha politikat. Dhe këto nuk janë mas qendra. Këto janë thjesht e majta e fshehur si e djathtë. Domethënë janë ujk me lëkurë dele, kur themi ne ke fabianizmi, ke parasysh që del ujku dhe ka atë lëkurën e delës dhe kjo është logoja e fabianizmit. Se këto janë gjithë partitë të shpikur nga fabianizmi, si filozofi dhe ideologji, ose më saktë ideologjia shoqërisë. Kështu që asë e majta s'është e majtë. Po s'ke shans. Po jo, e majta nuk ekziston më si e majtë klasike, është e majta fabianiste që s'ka nevojë më të jetë ajo e majta e djeshme, sepse tashmë është si thosh gjithë elita botërore që kontrollon të majtën. Dhe koncepti i dikurshëm klasik i majtës që si ishte kështu, si ishte e fshehur e vërteta. Do që ka dalë hapur. Tash që gjithë miliarderët i ketë majtë, apo. Dikur ishte e fshehur kjo gjë, nuk duke i hapur. Tash që ka dalë hapur. Tani në këtë situatë që jemi ne në Shqipëri, ajo që ne na mungon, ajo që po punojmë, ajo që duam të arrijmë dhe shumë shpejt, është pikërisht që të kenë mundësi të votojnë njerëzit për forca konservatore. Forca të djathtë, njësoj si në Gjermani, njësoj si në Angli, njësoj si në Francë, njësoj si në Spanjë, njësoj si në Hollandë, njësoj si në Poloni, njësoj si në Çeki, si në Ungari dhe kudo tjetër. Sepse trendi i kohës nuk është çështje mode, është vetë ideologjia që përfaqësohet tash sovranizmi, fryma konservatore dhe mbi të gjitha, jo si thosh ti jesh vegël e elitave fabianiste siç janë Sorosit, siç janë Rothschildëve, siç janë Rockefellerëve, kudo në botë, të cilat po përballen pikërisht me këto agendat e anti-establishmentit, ku duket në Ungari, rasti ungarez që shumë interesant. Tani, çështja është, a do arrim dot? A do ja dalim dot? Kjo duhet provuar. Por është e sigurt që PD-ja me këtë Molotovin këtu nuk na gënjen dot. Që do thotë nuk do ta gënjen dot ne as kërkënd në Shqipëri, që do thotë shqiptarët janë të papërfaqësuar se s'kan ku t'i japin votën.
këta po bëjnë pazar ka dytë dhe bëjnë zjarë këtu ka të parë. Suka nesë vatrën me pjek barbekyën poshtë, nërko që atë i lartë po hanë e popinë. Po në momenti që zagonisht, do më thonë, ku ka pasur këshu akte agresive, policia është përgjigjur me gaz lëkësielës e tjerë. Këtu pati gaz lëkësielës në këtë moment? Me thonë drejten, këtë rama kështë dhe në urdër që mos pikë gacmoni qunat. Po i kështë dhe në kujtë që mos nga cmoni qunat, policët që ishën rjeshtë para, po... Jo, jo, mos pikë gacmoni protestusit të erë, se i këna tanët. Protestusit shkretë janë viktima që kanë kaqë vjetë që protestojnë shkretët, njerëzit më të njerëzit nuk kanë bukë me hongër, nuk kanë punë, familje të të përsekutuara, por ata që i drejtojnë, i përdorin, sa e sa herë, ndërkohë nga këta tjerë të mëdhej të marrin kulla. Dhe më thënë, qëfë se mund të marrim që pozitive nga kjo protestë, është pikërisht që njerëzit gjithsesi, edhe pas gjithë tyre viteve, arrin të dalin protestë. Pas gati 11-12 vjetë sa u bënë, më thënë që Rama është pushtet, dhe, si të thuash, populli opozitar s'ka pasur asnjë lloj transaksioni me pushtetin, ëh, është lënë si thua në mëshirë të fatit, ai gjen forcën, merr mundimin që të shkojë në protestë. Dhe sikundër thuhet për pushtetin që ai është pushteti dënuar dhe diabolik që tallet me një popull të varfër, gjithashtu mund themi dhe për një opozitë që nuk është i sinqertë me një popull akoma më të përvuajtur siç është populli opozitar në këtë rast, apo jo? Absolutisht. Ne mund themi me plot gojë që e bën përpjekjen tonë. Këta janë heroin në fundi e fare që dalin, ne bën përpjekjen tonë në favor të tyre njerëzve, në favor të atyre që s'kan dalë, në favor të gjithëve, në favor të Shqipërisë që ti themi kësaj opozite që nuk mund të fshihesh nëpërmjet Molotovit, ose dil dhe thuj të vërtetën se si ti po na shet gjithë interesat e Shqipërisë, ose na nxitë gënjeshtar dhe ti dil e mirë, duke na treguar se si ti po lufton për një kaos drejt, për reformën zgjedhore dhe për prallën e qeverisë teknike që s'e ha askush. Okej. Okay. Faleminderit. Falenderojmë të gjithëve shikuesit deri në këtë orë të vona të mbrëmjes. Unë ju uroj nga zemra një fundjavë të këndshme dhe deri në javën tjetër, mirëpafshim. Natë mirë, faleminderit.